Horoskopi ditor, data 9 maj 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në kanalin tonë YouTube në Publialp duke ndjekur të parët zhvillimet astrologjike dhe kuriozitetet. Shenja e parë zodiakale. Dashi, disa para që ju ishin vonuar do t'ju vinë në dorë. Në vend që të rrisni standardet tuaja të jetesës, mos i prekni parat. Vendosini ato në një llogari kursimi e cila do të jetë e nevojshme për planet afatgjate. Mbase më vonë mund t'ju hyjë në punë për të nisur një biznes. Nëse jeni të vetëpunësuar, fitimet tuaja do të rriten. Demi, udhëtimi, lëvizja drejt një qyteti tjetër apo dhe bërja e biznesit në një shtet tjetër do të zgjerojë horizontet tuaja. Gjithmonë keni qenë një person i dhënë pas rutinave inkurajuese të ndryshme dhe të cilat mund të lëjnë një gjurmë në jetën tuaj, por mos u surprizoni kur të shihni veten të dashuruar. Binjakët, do të merrni një financim ose një marrëveshje që keni për zemër, qoftë ajo në një organizatë kulturore, fetare, agjenci qeveritare të tjera të këtij lloji. Bëhuni gati që të negocioni. Keni aftësi të mëdha për të komunikuar dhe për të negociuar në lidhje me standardet tuaja të jetesës. Gaforia, partneri juaj ose kolegu do të jetë në rritje financiare të konsiderueshme. Nga ky fat i mirë do të përfitoni dhe ju. Kapni mundësinë për të blerë një send të re, një dyshek të ri të nevojshëm, peshqir banje apo dhe sende të tjera të nevojshme për stilin tuaj të jetesës. Luani, një ofertë tundueste do të jetë shumë e mbushur me emocion dhe do të rrisë standardet tuaja të jetesës dhe kjo do të ndjeki dhe 11 shenjat e tjera zodiakale të cilat do të jenë fokusuara në mënyrën e tyre të jetesës. Virgjëresha, për ju të dashura virgjëresh do të keni më shumë mundësi për të patur rritje në karrierë dhe në profesionalizëm. Do të bëni shumë kujdes dhe të jepni kuraj jo vetes por dhe kolegëve tuaj. Pa unë kërko do të vjojmë me peshoren. Punësimi nga shtëpia do të jetë shumë fitimprurës, të kaloni shumë kohë në shtëpi do të përmirëson të marrëdhënie tuaja me detyra shtëpiake. Thënë kjo është pak po e sigur që do të keni më shumë marrëdhënie me personat të cilët do të qëndrojnë në familjen tuaj. Akrepi, të bësh biznes përmes një interneti do të jetë një çështje shumë e mirë në lidhje me llogarinë tuaj të kartës bankare. Edhe nëse jeni duke e bërë, shikoni për më shumë mundësi të reja të cilat mund të investoni. Shigjetari, është e rëndësishme të bindeni ndërgjegjes suaj kur përballeni me një problem në etik. Nëse do ju duhet të lini punën, bëjeni, por do të gjeni një mundësi shumë të mirë pas largimit nga një kompani skandalesh. Jeni lodhur duke përfshirë në një biznes që përfiton dobësitë e njerëzve. Britsjapi, arritjet tuaja mbreslënëse të rreqin admirues të shumtë. Sfida më e madhe do të jetë të zbuloni se cilët janë miqtë tuaj të vërtet, që ju pëlqejnë pa interesa. Do të jeni të kujdesshëm në zgjedhjet tuaja. Ujori, përfitoni nga një program qeveritar i projektuar për njerëz të cilët do të jenë në një jetë situatë me ju. Marrja një ndihmë për strim ose ushqim do të jetë me jetën tuaj më të lehtë dhe gjithashtu më të këndshme. Një person i afërm ka nevojë për kujdes veçantë dhe ju do t'i qëndroni afër. E 12-a zodiakale Peshqit. Një mik do të shkruaj një letër rekomandimi për ju. Falë kësaj referenci do të fitoni akses në një kompani, organizat apo dhe në një klub. Është shumë e rëndësishme që të keni mundësi për të zgjeruar rrethin tuaj social shoqëror.